Gabinat. Po. Cili është mendimi yt për lojën e kushtrimit? Mendimi jem për lojën e kushtrimit. Unë mendoj që kushtrimi... Që janë këtu bje për kushtrimin? Se kam Okej. që kam e Kena komentuar thonë kështu që me qenë. Labinoti kushtrimit. Kushtrimi Labinoti, kësha thonë. Jo këtë e kena thonë. Unë mendoj që nëse kushtrimi e vazhdon lojën me tempon dhe volumin e njëjtë, fatkeqësisht nuk ka me pas gjatësi këtu. Kështu shpresoj shumë që kam me ardhë me një pikë ka me kuptu që duhet me përdor potencialin që e ka edhe me shpërthy. E nëse vazhdon me qështu, se ja kom thonë edhe sot, nuk besoj që ka jetë gjatësi. Nëse vazhdon me qetësinë e tina dhe me jo përfshirjen e tina në debate dhe në dinamikat lojës. A menon që unë e kam me pas në qasi pikët shpërthimit? Unë e shpresoj se për ata Apo do me të kom mirën. najtë parë plot twisti edhe unë. Plot twisti. Nuk e di kushtrim. Je këtu kogja, ti je njëri prej banorëve që je këtu prej fillimit. E di që ki potencial, a e bën atë shpërthim a nuk e bën është vendimi joti, po përderisa vazhdon që je qështu, që të rrezikum sa jena na tjerë që na hina ma vonë, ose me një pikë ma të vonshme të lojës. Kështu që shpresoj që kemi përdor, se shoh potencial në ty. Amo, a e përdor a s'përdor është n'dorë tone. I kom dyshime që s'kemi përdor, se je shumë chill dhe sheh jetën si shumë të lehtë, amo si do të qoftë, unë si dost, jo si lojtar, ta kisha thonë këshillën me e përdor, e si lojtar të kisha thonë vazhdo kështu. Okej. Amo prapë se prapë jeta është shumë e lehtë. Jeta është shumë e lehtë. Prost. Edhe që ke.